Përshëndetje, unë jam Jera Isakaj dhe sot jam e lumtur të them se më në fund u diplomova nga e njëta shkollë ku ula për herë të parë në bank 12 vite më parë. Në këto 12 vite jemi përballur me shumë sfida, kemi krijuar shumë kujtime e kemi njohur njerëz që tashmë i quajmë familje. Për këtë përmbyllje të suksesshme do doja si fillim të falenderoja familjen time që ka patur gjithmonë besim tek unë dhe ka punuar fort që unë të mund të jem dhënëse e kësaj shkolle. Një falenderim i madh shkon edhe për këtë shkollë dhe stafin e saj, në veçanti mësuesit tan. Ata na kanë qëndruar pranë në çdo hap e na kanë mbështetur përgjatë çdo situate apo periudhe të vështirë. Për punën e tyre të palodhur dhe mundësitë mrekullueshme që na janë ofruar ndër vite, unë do ju jem për herë mirënjohëse.